Mi kthehemi studio të diskutojmë për politikën, do ndalemi veçanërisht tek mesazhet e përcjella nga Bill Clinton sa i takon konfliktit mes Kosovës dhe Serbisë, do të kalojmë pjesën e dytë në një diskutim për situatën politike në Shqipëri. Është bashkuar me mua pedagogu Shpend Gashi, që unë e ftoj në trajtën e analistit dhe opinionistit. Shpend, mirëmëngjes, faleminderit për kohën. Mirëmëngjes, është gjithmonë kënaqësi te ti. Po i bëjmë shumë jaon Bill Clintonit, por në fakt tema është Clintoniku, çfarë ndodh tani dhe si pe mesazhet e dhëna prej tij. Janë një qëndrim, po themi, që shkon në një linjë me ato që pret dhe Washingtoni zyrtar, apo është e vështirë të thuhet diçka e tillë për një president që ka një farë kohë që është larguar? Gjua e tij ishte totalisht e drunjtë, ishte diplomatike, edhe kishte pak eufori që kjo është dita më e shenjuar e jetës time. Si puna atyre futbolistave, për shembull Ibrahimovic, që kush merr vesh nga futbolli, në çdo lloj skuadre që ka shkuar, ka thënë që kjo është skuadra ime e zemrës. Okay. E njëjta gjë e pash edhe unë këtu, edhe po të shkonte në Djibouti, të njëjtën gjë do kishte thënë sepse është fjalim protokollar. Unë kam pasur kritikat e mia për ardhjen, domethënë do thoni juve kush e ti që kritikon një ish president. Por për ardhjen e tij në Shqipëri, për ardhjen e tij në Shqipëri në një kontekst till, kur neve na duhen zyrtar aktiv amerikan, të cilët kanë si tu është rol kyç në gjithë dinamikën e veprimtarisë politike që po luhet në Ballkan, siç është Escobari dhe Amerika zyrtare që vjen me Escobarin ka qenë shumë e ashpër kundër qendrimeve të shqiptarisë në rajon, sidomos në rastin e konfliktit në veriun e Kosovës. Absolutisht që ardhja e Bill Clintonit është simbolik, që do thotë njeriu i cili ndikoi për bombardimet në Serbi në luftën e 1999-s, edhe pse aty ka po prap drithije pse ka ndodhur qysh ka ndodhur, afektohet nga skandali që i ndodhi gjatë presidencës vet dhe i duhej një goditje gjeopolitike për ta sfumuar pak, apo me të vërtet ka qenë agjendën e amerikane zgjidhja e një lufte të lloj tretë si quaj atëherë nga OKB-ja, kjo mbetet për të parë kur të hapen arkivat pas mbarimit të jetës fizike të gjithë bashkohozve. Problemi kryesor këtu është domethënë që vjen Clintoni, ikën Clintoni dhe situata në veriun e Kosovës mbetet po prapë e njëjta. Domethënë ka presioni. Unë di e po lexoja një deklaratën e Lajçak pas takimit me Kurtin dhe po përgatitem prapë Komisioni Evropian, Këshilli Evropian po përgatitet prapë për sankcione edhe kundër Serbisë. Edhe unë e kam deklaruar jo më lart se para dy ditësh kur më bë një pyetje për sanksionet që po i vendosen Kosovës. Kjo është një lloj gjuhe simbolike e faktorit ndërkombëtar që do t'i tregoj edhe Vučićit se çfarë e pret. Pra nuk është një sulm direkt personal kundrejt Kosovës, por niset me Kosovën si një lat më i afërt se sa Serbia. Serbia është si po joshet. Domethënë ka disa vite që Serbia po joshet nga faktori europian, nga boshti euroatlantik. Dhe aq më tepër dije Ursula von der Leyen kishte thënë që si mund të ekzistojë një Europë me ndikim rus në Ukrainë, Moldavi, në Kosovë, në Serbi, e gjitha mëra është e pakonceptueshme për bashkimin europian. Që do thotë kjo tani ka kaluar në nivelet më makro. Nuk është më etniciteti, nuk është më luftë etnike. Kjo është luftë midis dy fronteve. Pra, Bashkimi Evropian do të, si thuash, të shpërhapet apo të përthith zona tjera të influencës, që e ka gjithë drejtën e botës, njëjtë ka edhe fronti lindor, që do me kap toka apo zona influence shumë herë më të mëdha se ç'është. Si do vi kjo punë? Kjo punë do zgjidhet gjithmonë ose me luftë. Po që mua nuk më ha mendja bëhet luftë, sepse një luftë në kushtet apo në kapacitetet ushtarake, në kapacitetet ushtarake që kanë sot shtetet e fuqishme është fitore si Epiros. Pra, gjithë do shkatrohen dhe do ngelet vetëm generali me 2-3 kolonel, sepse ekzistojnë bomba bërthamore, raketa balistike, raketa me rreze shumë të larta, e gjitha me radhë, dron, luftarak, bajraktar, etj. Por që është një luftë ekonomike e cila ka filluar që në 2009 ku filloi edhe kriza e madhe e botës. Pra që aty ka filluar, po ta shikosh në konceptin e studiusit, që aty ka filluar çarja. Pse? Sepse krizat cilin zhvillim, me të vërtet, po krizat prishën dhe status quo dhe vendosin status quo-ra tjera. Pra, në thelb, unë e shofë do më thonë që
ardhja e Clintonit rezultoi deri më tash, pra na e bërë gjithë të përsi ardhja, vetëm një loj fasade. Se nuk e di se çfarë roli ka, ma thoj ti se çfarë roli ka Abdel Clintoni. Duke qenë se është praktik, presidentët mbeten influent edhe pas Sertini. Jo, nuk mbeten influent. Shikoj tani se ky është problemi. Për shembull Obama para 10 ditësh ishte në Athinë. Ky është problemi, sepse ta mendojnë njerëzit tu mendojnë se një herë president të rjetën president. Ti kur vete presidenti i Amerikës, je njeriu më i parë i botës, njeriu i parë që i ket butonin e kuq. Është ajo valizja që u bë me Trumpin atëherë, dorëzon se dorëzon, po ai ka gjithë sekretet aty, ka atë butonin që mund ta shfarose një popull si gjithën. Problemi është këtu që pasi mbaron, ti ke një lloj stature që do të thotë ke qenë njeriu më i rëndësishëm i botës, dhe ti ke leksione të hapura nëpër botë, ke ftesa, po këto janë gjithë ato ftesa të paguara sepse paguhen me NIP në konsulencë, sepse kanë ta zyra konsulencë. Okay. Pra një njeri i cili ka pasur fatet e botës për 8 vjet, absolutisht ti do shkosh ti marrësh mend. Absolutisht do t'ja paguash mendjen atje. Dakor, po dhe si fondacione, si institucione mbeten kanë mbështypur. Po fondacionet mbeten, por sa peshë reale ka një fondacion i hapur nga një ish president kur neve realisht në një situatë të tillë që po ndodh në Ballkan, duhet presidenti aktual i cili ka fatet në dorë. Okay. Sepse në qoftë se neve mendojmë se presidenti Clinton apo presidenti Obama pas ka ndikim, siç pretendojmë këtu që Berisha kishte ndikim te Basha, Rama do ketë ndikim tek pasardhësi vet, do ishte edhe Amerika Shqipëri. Ata se kanë një check and balance aq të fuqishëm, e respektojnë shumë kontributin kombëtar që ti i ke dhënë Amerikës, prandaj janë këto lloj mekanizmash që ata i vlerësojnë ish presidentet e tyre, por ka një lloj limiti, deri këtu vetëti nuk shkon dot më larg. Dhe po ta shikosh në deklaratat e Clintonit, ai nuk doli kundër linjës zyrtare të Amerikës. Ai thjesht e zbukuroi pak sepse është fan si shqiptarëve, me sa duket, apo i është thënë ashtu që të bëj si fan si shqiptarëve me qënë se erdi me ftesë, por që nuk është e doli në një që kunder Amerikës zyrtare. Tani, disa veta kanë arë në Shqipëri, kanë të neve duham Shqipërinë, Shqipëria këtu e Shqipëria ti është vendi më i bukur i Europës, e më të tash. Me fjalë boshe, kemi të dje që rrimë me fjalë boshe. Armiku imaginarë, të tash, do shkojme vlazeria kinezu shqiptare, miqt kosovare, vlezrit kinez, jemi dëgjuar me këto. Ti është ideja çfarë bëhet realisht? Dhe çfarë bëhet realisht shpend? Nul. Është pyetja e radhës. Nul. Çfarë pret të ndodh? Ka një tur ballkanik, tash të quajtur kryeministri Edi Rama në datat 6 dhe 7. Mos gaboj, çfarë do të presim nga kjo vizitë e Ramës? Po nuk do të të pesta kryeqytetet e tjera të Beogradi, Sarajeva, Beogradi, Sarajeva, disa kryeqytete të tjera, Shkup, Prishtinë, Podgoricë. Podgoricë. Pes. Mund të kapen në një tjetër se i pëlqejnë udhëtimet kryeministrit. Nuk ka fajsë. Lodhët. Ç'a pret? Mbylli një proces i cili nuk u hap kurrë. Që është Open Balkani. Dhe tani i duhet i japi pak llogari si motrës vet Vučićit. Në Serbi, sepse Vučići u çua një mëngjes edhe pa deklaratën e fyrerit ton. Edhe ta po ky çapo bën se deri dijen ato që Open Balkani procesi Berlinit e më thet tashë këto me radhë tani e mbylli sepse plotsoi misionin. Secili ishte misioni do ta gjejmë në Vision Plus në 8:30. Okej. Okay. A kupton, kjo është ide. Këto janë protokole, do bëhen disa fjalime, që ne jemi vlezër, Ballkani, në qofë se nuk do jetë i hapur legislativisht, do jetë i hapur sepse ne kemi zamrat e njëri tjetrit, do bashkunojmë, do duhemi si vlezër. E më thet tash, ndërkohë që Serbia me Kosovën janë dhëm-dhëm. Dhe vetëm e gjë që duhet bëjë kryeministri shqiptar, është në fund ditës, okay, unë e kuptoj peshën specifike që ka Shqipëria, ti nuk mundi dalësh dot një titan si Amerika apo si Bashkimi Evropian, kush e mend dot si sovranist ka ikur në delir. Unë nuk mendoj se duhet vemi tani të vendosim se nuk ke çat kushtesh të vendosësh Bashkimin Evropian. Abs Shtetet vetë bashkuara sepse nuk e ke atë lloj peshë. S'ke as ushtri, s'ke as ekonomi, s'ke as lloj gjë. Dakor, por apo absolut... me këtë po themi angazhim diplomatik, fiton një formë respekti si një person po themi ose një udhëheqës që tenton. Varet se kush e shkruan historinë. Jo, dakor, po them nga ajo që shohin ndërkombëtar. Po për çfarë duhet fitoj respekt? Unë nuk kam as lloj gjë personale me zotin Rama. Dhe ka gjithë drejtën e botës, a i është me i zotit se sa unë, sepse është kryeministri, unë copë analisti jam, a kupton, po ta kapësh në staturë.
Por ideja është varet se kush e shkruan historinë, domethënë, nëse e shkruan një historinë pas 20 vjetësh, 30 vjetësh, do thojë që Rama ka bërë këtë, ka përmirësuar këtë, ka sjell këtë, domethënë, do merren gjitha këto arritjet e veta diplomatike, në thonjza, e do të renditen edhe fëmia ime dhe fëmia ajo do thojë Xhaxhi Rama pas ka qenë ky, do t'i këndoj këngë, kupton? Nëse shkruan shpendje të xhoj historinë, do ta shkruash si Shmidi, që Johan Shmidi që na e përdhosi te çika të Skënderbeut me ato arkiva që gjetin në Osmanisht. Na e prishi qik atë filozofin ton, jeta jon, paska qenë një gënjeshtër. Tani, praktikisht, në qofë se neve flasim qa peshe ka Rama, qa peshe ka Rama me këto takimet? Ja, po flitet për një rajon që se një shumë diplomacinë. E Shqipëria më e fuqishme se Serbia? Ja. E Shqipëria më e fuqishme se sa Malizi? Ka rritë më të madhe ekonomike Malizi. Duhet shoh statistikë. Ka, e kam parun statistikë. Dakor. Para të pakën 2-3 vjetësh ka qenë një census, e kena studiu në shkollë dhe e kena bërë dhe me studentët tonë, Malizi ka rritë më të madhe. Ndiku me atë 8, 9, 10, nuk di ta them se mund të gaboj, por që kishe shumë herë më të madhe se sa neve. Kosova dhe për rroga dhe për gjitha shumë herë më lartë se sa neve, bashka se shtetë hibrid. Ti i kalpër nga korupcioni. Ti të plasin skandale çdo një ditë e gjysë. Ke gjysmën e qeverisë tate nga 12 vjeti ke në përburgje, ministra, deputete, drejtora, polica, roje, pastruse, gjitha me ratë, vetëm unë kam gjelur, pa u futur edhe unë burg, se s'ka marrë një lekë. Të në qa roli ke ti, ti po nuk pate, shkoja, në politikë jashme, se jam studius i politikës, në politika jashme, sukseshme, është para kusht i një politike të brëndshme me kohezion, që do thotë, po nuk pate një politikë të brëndshme, shëndetshme, kurse si nuk mund të kesh i politikë të jashme. Dhe politika jashme bëhet bilaterale midis dy forcave kryesore. Do thonë juve ku janë forcat kryesore tani në Shqipëri se PD-ja është bërë çamur, është bërë çorap. Do të dalim edhe tek PD-ja. Ideja është formalisht duhet bëhet një komision që i përfshin gjithë shqiptarët, okay. Sepse ka djatë, ka të majtë, ka opozitarë, ka proqeverisë. Por Shqipëria është e gjithëve. Dhe duhet të ketë një lloj komisioni që t'i përfshi të gjitha palët, që politika jashtë me të gjithë vendeve, sepse është interesi kombëtar. Rama do të më bëj protagonistin. Pra one man show. Bravo i qof, ma, se e lejojnë pa e bën. Ka gjetur mundësin pa e bën. Jo, ka dhe inform karizme, se nuk është puna vetëm ka patës, nga pjesa e Ramës, që me ndo Rama. A i ka patës, nuk është problemi aty, nuk e dyshon njëri patësin apo oratorin Ramës. Rama të bën për qeshur, dhe më thënë, Rama vetë në i forum ekonomik që flitet me miliarda euro për 50 vitet e arshme dhe Rama fillon bën një batut e qeshën gjithë. Qeshë edhe unë që se duroj do, da, kupton? Okay. Dhe më thënë, qeshë me mënyrën se si shkon a i një gjë serioze dhe të bëj galat. Unë do të ndiqa në qofë se pasi të mbaron dhe pushtetin si Bill Clinton, do hapte stand-up, do ishaj një riu parë në karigen e parë, okay. Që të ndiqa të adorë trokista fyrerin tonë. Por që si kryeministër nuk e duhet rrokazdon. E qartë. Mirë, flasim pak më konkretisht për politikën vendase dhe unë dhe ndaleshim tek opozita. Jo, po ka, problemi është tek opozita, se ju përmendët edhe skandalet që ndodhin shpesh dhe pjesa më interesante është që nuk ka patur një opozit që t'i kundërvijet si ç'duhet, për shembull po të mbajmë mend opozitën e socialistëve ka qenë disa herë më ashpër, edhe me incidente më minore. Do të thënë këto do të ishin, po themi, një ëndër për një opozit, skandale të tilla me zë dhe me figurë. Dhe zhvillime po ndodhin brenda PD-s, por pa një thellim që zgjidh diçka. Çfarë pretendon me Partinë Demokratike? Është a u pretendua hapja? Po, varet tani se po flasim për 3 PD të ndryshme. Pikërisht. Ishin 2 PD, 1 PD i gjysë. Para zgjedhjeve. Okay. Bashkë kemi qenë këtu e ti me tjera, unë në për studio tjera, ziu e griu e jo po Sali Berisha, jo po Lulzim Basha, jo po Gazbardi, jo po Ngele Dali Be, jo po do dali ky, jo po dil tim, thoshin mua, kupton? U bëm gjithë. Kush na shikonte në një njerëz që dilte aty, dilti gash futu për kryetar, thua ti mua po mpresi po mdor trokasin aty, gjithë, e kupton? U premtu hapja. Ma thoi në njëri, ku hap? Me qa u hap? Si u hap? Pra nuk erdhen njërës të rinjë. Po, u shqyë. Problemi kryesor. Do më thonë, ka hapje,
Po ka dhe shyrje. Kjo u shyrë, bë copa copa. Na merret në një llog. Kjo është hapje pashëndetshme. Shëndetësi. Do nuk ka njerëj që ta çepi tash. A ginekologu më i mirë nuk e çep dot. Kush është ginekologu më i mirë? Nuk e di se kush është. Po smerem atë punë, po ai nuk e çep dot. U bë një pal kne, një pal ane, një pal kne, po zihen me njëri tjetrin, thua ti se pushtetin do ja marrë njëri tjetrin, ndërkohë që Rama bën se fa. Ikën ku ti do i çepi. Plasoi skandal tjetër, gjëra që ndodhin në Amerikë. Safeti? Safeti ka ndodhë edhe Bill Clinton, si pas ka ndodhë Safeti, nga kuksi. Me zë dhe me figurë. Me zë dhe me figurë. Jo, jo. Billit? Po, po. Po, Billit nuk vetë do të me qimt deri të zyra ovalet, po ideja është të ovaliteti i Safetit shkon. Tani, juve tha që më bukur. Me gjithë të skandale, ure njëriu më imbecil, njëriu më deficient, mund të rëzonte. Pse? Sepse do bashkim. Ta nuk duan të bashkohen sepse nuk duan të rrëzojnë Rama, më. Kanë emësuan që për 12 vjetë, Rama ju ushqen. Shumicën e këtyre, imbanë e ushqen. Shpend, ka prova për këtë, sepse mund të thuhet me hamëndje, mund të thuhet nga inati politik, mund të thuhet... Shumë inati mund të kemë? Jo, personalisht, po them, është diçka që mund të thuhet... Po jam e ta bëjmë e deduksion logik. Sepse, në fund, do me thënë, e gjithë kjo amulli shkon për interes Ramës, por nuk ka një provë konkrete që këta e bëjnë... Logika. Për t'i shërbë. Logika, është kjo. Jo, logika mund të egzistoj, do më thë, logika e dyshimi. Pse është e blerë? Sa deputet ka opozita? Së jam i sigurët. Sa deputet ka? A ka 74 kjo? 78 me gjithë kam përshtypjen. 120 minus 78, sa i bje? 64. Jo. 62. 62, po. 62. 62. Sa veta flasin kundër qeverisë? 5 veta. Ja, badjava 10. Që janë përhershmit. 52 janë në gjumë, total. Të shi, kur ti i mandatuar me një qeveri, me një forës politike anti-qeveritare, minimumit mundshëm është që ti të ngreshën pjedestal që do lojë skandale dhe të qosh në agorë. Ti njësë fjalimin tëtë aty, edhe fillon tjetër në shanë nga gruaja, nga motra, nga vlaj, nga tezja, nga hala, nga gjitha. Zotri, ti nuk je të ndeshja ruste me të shara, që bëjnë rusi lojë ndeshish, me plëmba, me shpula, me sharje, me pështyma. Je në agorë. Ajo agora është kryuar nga Greqia antike, nga Athina, e lashtë, nga disa burra me mjegër shumë të zjuar, shumë të ditur. Që hajti ti mbledim gjithë interesat dhëtë të përplasim i detë, sepse vetëm i detë qojnë para. Që këtu e kuptoni pëse janë shqitur, pëse, sepse pasiviteti është shqitja. Unë nuk tem që Rama i pagun lega atyre hajti bu me mua. Rama ju kryon favore. Pëse, sepse i kryon favore i le aty të marrin rogën kotë ma. Ka imunitetin, ka mbrojtjen, ka shpin me qera. Po mund të kene në një dashnore, në një gjose. Qas për bëm vakita që në qas për në dalin. Sepse është, fakti që ka dalë kryetari i bashkisë, edhe pretendohet që ka shumë kryetari bashkisë edhe ministra tjere me skandale seksuale, me gjitha këtu që ka bo orgjia pjese e intervistës punës. Se këshu është deduksion i logikë. Të dalin e të vërtetojnë ndryshën dhe të rrishemi neve, të gjithë i pretendojmë. Disa deputet cilët zhjen me njëri tjetën e ke parë, në bashkë kemi qënë fushatë. Si zhjeshin pëdëja e vullës me foltorën. Foltorja godiste Ramën, për dëja vullës godiste foltorën. U bë një tre kënqë. Rama godiste vetëm Berishën edhe Medën, sepse këta i kishët vetët. Ose të një del Lul Basha dhe thot që kësë më ka marrë me i platforma, këpëton plan i Marshall. Dhe kjo është pyetja që kemi vendosur në ekran. Shpendit, deri ku shkon Lulzim Basha dhe do doja të jepje një qasje të ndër më optimiste, duke padur parasysh... Më optimiste, no. Dakor, po, me qasjen më optimiste të ndër i ku mund të shkoj. Lulzim Basha duke marrë parasysh disa faktor, ndikimin që Berisha ka padur vazhdimisht të KI si politikan, kujtojmë edhe promovimin, por dhe një form kontroli, dhe një tentativ për të shkëputur. A mund të bëja i një shkëputje antarë të tjerë të partisë si thonë të tregoj të vërtetat e PD-së, nuk e disë cilat janë këto të vërteta. Pra mund të krijoj Basha një profil largë Berishës, apo ka djegur tashmë çdo shansë për një identitet të ri politik? Ideja është këtu.
ka një koncept në psikoanalizë, që e ka nisur Freud, e ka pasuar dhe profesor Jungu, që është i preferuar im. Vrasja babës. Më thonjë zë, kompleksi e dipit e, dhe tash. Dhe ne kemi babalar që shërë zotit, i kemi gjak me shëndet plotet gjitha. Kur e bërë burde? Burë bësh momentin që ti shkputesh nga pavarësia e babaj tënë, dhe më thonë ti mban përgjësi për gjërat e tua. Babën e ke për konsult, po nuk e ke për qëndruar mbi kokë, sepse baba mua asë nuk më thotë ha bukë, ha këtë, vishu këshu, dil me këtë gocë, dil me atë mësil këtë këtu mësil edhe, po tentoj ti thoj, ja vendos murin, sepse jemi dy bura. Momentin që ti zgjohesh i ditë dhe do të bësh burë 25 vjeç, kur ti je, jo burë, po bësh plakteshe, atëre vlake ka gabuar në kohë. Ka humbur mundësin për të bërë burë, thodi. Ka gabuar në kohë Jul Cezare, generali nga më të mëdhen që ka njohur historia në Gali. Një muaj sakrifikoi legionin e 5, legionin më të mirë romak, flas me referenca historike. Ke Adolf Hitlerin, gaboi një muaj kohë me sulmin e Barbarosa sepse ju hap frontin në Greqi. Po shqyr gaboi, shqyr gaboi, prapë kjo është pjesë që shkruajnë historianët, historinë shkruajnë fitimtarët gjithmonë. Po kishte fituar ai do flisim ndryshe. Pa rëndësi ka se asnjëri nuk është fan i nazizmit, asnjëri nuk është fan i krematoriumeve. Kjo është logjike. Por po flasim Dari me Aleksandrin ka gabuar në teknik, taktik edhe në kohë. Sakrifikoi kalorsinë vetë dhe ngeli vetëm me bodyguardët i fut Aleksandrin mes me 5 fish më të vogël ushtrin. Tani kush është ky Lulzim Basha që mund të prevalojë mbi genialitetin e Cezarit, Hitlerit apo të Aleksandrit? Se unë nuk guxoj dot pretendoj që Aleksandri 30 vjeç. Pra ti thua i ka marr humbjet e mëdha. I ka marr humbjet se ke 5 humbje rresht. Ke qenë të rjetën ti identifikohet si djali babës. Dakor, pra, nuk e thyen dot këtë. Nuk e thyen dot sepse ke humbur në kohë. Ose puna 15 vjeç më thoshin djali babës. 30 vjeç sot thon shpendgashe. Okej. Okay. Nuk thot më njëri djali i atij, djali i Aliut. Po thot shpendi, je brand. Edhe puna, lulzimi, edhe kur ka qenë kryetar, vemi të kryetar e real. Që do këto, kjo të mashtron, mashtrus patologjik, pret aty, t'jep dorën, shumë kënajsi. Dhe pyetja e fundit, shpend, ka vend për një parti të re, opozitare? Po që domë? Jo të dal nga... Po që domë? Që do se jam për shumë? Po si s'ka opozit? Po jam për shumë. Po mirë, po s'ka një tamam. Më dhe një parti opozitare tjetër, thjesht i bën kësaj opozite pa çavurë që kemi neve oponent. Dhe s'mund ta durojë në opozitën. Nuk e çan dot dramën. Do të thonë vetëm ajo që mund ta them me pastërti. Do të thonë ti e di sa i nat. Rezervat e mia që kam unë për këtë lloj qeverie sepse jam shumë i kthjellët në mendje dhe dua riciklimin. Okay. Pak rëndësi ka, nuk mund ngele dot se ne kemi vojtur, jemi popull që nuk është se kemi përjetuar stati demokracie shumë ndaj, ne kemi përjetuar diktatura nga më të tmerrshmet, se çfarë mund të bëj një kokë vetme që kap gjithë pushtetin dorë. Problemi është tu që, ta thëmë me pastërti, PS-ja do ikë nga pushteti vetëm po pati përçarje të brendshme. Me këtë lloj opozite, po po thëmë të vi Obama këtu, bashkë me Billin, bashkë me Kamala Harrisin, të marrin mua, të marrin anë 150 si mua, ta bojmë, të vi dhe Merkelit, në gjallin dhe Nelson Mandelën, në gjallin me nëjë tjetër Muhammed Ali, që a ka njërës si preferojnë, fenomenin, Ronaldon, Maldinin e gjithë, nuk e qajnë do të ramën. Sepse është bë brand, është fuqizuar shumë. Rama sulmohet vetëm si taktika që kanë ndjekur Hannibali për të shkuar në Rom, me shkëmbin që i doli përpara. I hodhi uthull dhe priti që ta çante dielli. Përdori fuqinë e shkëmbit kundër shkëmbit. Këtë nuk e ka kuptuar këta opozitarët tan. Si mund ta luftosh ti Goliatin me armët e veta, trup në trup? Po s'ke shanse, se të thyen. Ti je gjysmë metre më i shkurtër se ai. S'ke peshën e ti. Ti duhet të luftosh nga larg. Ti ke skandalet, nuk di ti maksimizosh. U harrua, kupton? U harrua me Gonigal, u harrua inceneratori. Zotria doli i pafajshëm nga inceneratori, a i tjetër napolitani kërkohet nga tërë bota, a vetëm këtu paguajnë legët. Dhe përthë këtu është, jemi në kushtet e një spitalit madhë psiqiatrik. Inshallah, ka zotë. Se kjo është. Mbyllim, këtë. Shpend falenderit. Shpend falenderit ju. Mirë miq, me humor e mbyllim edhe këtë program për sot, bashkë të takohemi nesër si gjithë një 7:05.